Të tjera detaje janë zbuluar nga atentati i mbrëmjes së të dielës ku është qëlluar me breshëri automatike në drejtim të një berberhaneje në qendër të Rilës, në Lezhë, ndërsa mbeti i plagosur Sokol Daci, pronari i biznesit. Nga hetimet e policisë ka rezultuar se Daci nuk ishte objektivi i atentatorëve, ndërsa dyshohet se në objektiv të tyre ishte Merando Nikulaj, i afërti i biznesmenit të ndjerë Ardian Nikulaj, që u ekzekutua në një atentat rreth 3 vite më parë. Gjithashtu, sipas raportimeve në ambientin ku ndodhi përplasja, dyshohet se ka qenë edhe djali i Ardian Nikulajt. Sipas raportimeve, grupi i personave të dyshuar që morën pjesë në këtë atentat përbëhej nga 7 vetë, të gjithë të maskuar me kapuç, maska. Nga dëshmitë e mbledhura nga grupi hetimor, rezulton se 5 nga agresorët ishin të armatosur me armë zjarri, ndërsa 2 mbanin në duar shkopa bejsbolli. Mësohet se ata kanë hyrë në berberhane duke u prezantuar si policë dhe kishin si synim dhunimin e Merando Nikulajt. Mos lëvizni, policia, ishte thirrja që grupi i agresorëve sipas grupit hetimor i kanë drejtuar personave që ndodheshin në berberhane. Ky ka qenë momenti i parë, ndërsa e gjithë ngjarja ka ndodhur brenda pak minutash, ku si pasojë e breshërive ka mbetur i plagosur Sokol Daci që ka marrë 3 plumba, një në këmbë, një në bark dhe një në shpatull. Eliso, Geraldo dhe Kevin Ndoka, 3 pjesëtarë të fisit Ndoka, të cilët janë shpallur në kërkim nga policia, dyshohet se ishin pjesë e grupit të agresorëve, ndërsa e gjithë ngjarja sipas hetimeve ka lidhje me një konflikt të vitit 2025 mes Nikulajt dhe pjesëtarëve të fisit Ndoka. Gjithashtu në kërkim është shpallur edhe Merando Nikulaj, i cili dyshohet se ka mbetur i plagosur në këmbë, por nuk është paraqitur në asnjë prej qendrave shëndetësore apo spitaleve për ndihmë mjekësore. Nga raportimet mësohet se ndaj grupit të agresorëve është qëlluar me armë nga të paktën 2 persona. Polici tashmë i arrestuar Kovaçi dhe nga Merando Nikulaj. Kjo ka kapur të papërgatitur grupin e agresorëve që duket se nuk kishin menduar një detaj të tillë.